Të dashur teleshikues, sot në Alt TV USA kemi nderin të kemi të pranishme një nga zërat më të rinj të politikës shqiptare dhe një nga aktivistët më të reja të Shqipërisë, Mariana Koçeku, inspiruese e njohur ndryshe si Neo Malsoria. Nga malet e Dukajgjinit dhe zhvillimi rural te promovimi i agroturizmit dhe angazhimi në Parlamentin shqiptar në një moshë të re. Historia e Marianës është një udhëtim i fuqishëm i kthimit tek rrënjët, i nxitjes së turizmit lokal dhe i dhënies të komuniteteve rurale. Do të diskutojmë për udhëtimet e saj, sfidat me cilat është përballur, vizionin që ka për të ardhmen dhe ndihmesa që do na japi të gjithës si komunitet në Shqipëri. Mariana, mirë se erdhe. Faleminderit për ftesën dhe mblini t'ju përgëzoj për aktivitetin tuaj si televizion, për kontributin shumë të madh që keni dhënë për diasporën shqiptare, por edhe për ne që jena atje. Unë të falenderoj shumë. Mariana, nga kujtimet e para, si do ta përshkruaj jetën në Dukajgjin dhe ndikimin që ka pasur kjo zonë në formimin tënd, profesional, emocional që ti ke tani? Siç e përmende, origjina jeme dhe kam kaluar një pjesë të mirë të jetës teme në zonat e Dukajgjinit, në Alpet e Shqipërisë, ka një peshë jashtëzakonisht shumë të rëndësishme në atë çka jam unë sot dhe do thoja definuese në rrugtimin tem njerëzor, sepse vetë ato zona, terreni, traditat, vështirësitë, vuajtjet dhe sakrificat e çdo familje, pa dyshim në atë zonë dhe krejt komunitetit, kanë nxjerrë njerëz të jashtëzakonshëm, fisnik, shumë punëtor dhe me tradita realisht me vlera shumë të veçanta. Është një vend që Zoti e ka beku jashtë masë shumë, por për arsye historike dhe për shumë arsye tjera dhe politike duhet thënë që ndërsheku e ndër dekada është një zonë shumë e harrume që nuk ka pas as vëmendje dhe as për kujdesin e duhur. Dhe si rrjedhoi ato zona kanë shku drejt braktisjes, por që sot më në fund fal turizmit në viteve të fundit ato zona po njohin shumë zhvillim edhe begati, fal vendasve tyne. Mua më vjen shumë mirë që dëgjoj fjalë nga të rinj shqiptarë që mundon të bëjnë diçka më ndryshe për ne, për Shqipërinë tonë të madhe. Unë do doja që pak a shumë ta flisni dhe ju vetë, por nisur nga arsimi yt profesional. Di që ke studiuar dhe jashtë, ke pasur edhe një eksperiencë pune jashtë. Çfarë të bëri të kthehesh edhe të lidhesh sërish me rrënjët e tua? Sa i vështirë ishte kthimi? Unë kam studiu për shkenca politike dhe marrëdhënie ndërkombëtare dhe kur më dha mundësia e bursës në Itali, pra disa vitesh, kam ikë me qëllimin mos më kthy më, të jem sinqert, si një frym që ishte kriju për shumë shkaqe sociale në Shqipëni, dhe po kur shkova në Itali ishin shumë gjëra që më ndryshuan perspektivën dhe që unë nuk i njihja më parë, se nuk i kisha pas mundësinë të udhtoja apo të jetoja në një vend perëndimor më përpara. Dhe unë besoj që si një shoqëni që vim për një tranzicioni shumë të vështirë dhe një kalumje shumë të vështirë historike dhe politike, është shumë nevojshme të pasunit një eksperiencë jetësore në vendet e perëndimit për me kuptu se si funksionon një shoqëni e shëndetshme. Dhe të kenë një studente në një vend ku mbledh studenta dhe turista prej tanë botë dhe të pamunit nga afër vlerat arkitekturore, historike, kulturore të atij vendi dhe fanatizmi dhe dashnia shumë e madhe e aty në njerëzve për vendin e vet, pa dyshim që më ka bë me reflektu dhe me mendu që Portofinoja është vend shumë i bukur, po dhe Liçeni i Komanit ku jam rritur është vend jashtëzakonisht shumë i bukur, i mungon përkujdesja institucionale, i mungon edhe fanatizmi dhe një dashni që na vendasit duhet ta kena vetë për vendin tonë. E përmendë pak që është pak e vështirë, po ky kthimi yt në Shqipëri dhe në rrënjët e tua është më shumë strategjik apo emocional, lidhur edhe nga gjithë faktorët që ti përmend, fakti ku ti je rritur dhe ndihmesin që do të bëj secili nga ne komunitet për ta bërë atë ndryshim. E tillë, kur shohim që shumë të rinj largohen, ti zgjodhe të riktheheshe. Kur e shikon tani në këtë perspektivë, është më shumë emocionale apo strategjike? Ka kënë totalisht emocionale, do thoja. Ka kënë një venim pasione, por i bëm me shumë vetdije, i marrëm me shumë vetdije dhe me shumë vullnet për vendin. Ka kënë një farë nostalgjie edhe përkushtime shumë i madh ndaj vendit që më ka rrit, po tu pas parasysh edhe sakrificat shumë të mëdha të prindërve të mi dhe të familjes teme për me majt atë vend, për me mrit edhe mu në tjera. Dhe më ka kthy një dëshirë shumë e madhe pikërisht për turizmin dhe me i dhanë za dhe zhvillim një zone që deri në atë
kohë e ka pas shumë të limituar realisht. Por absolutisht rezultati ishte venimi duhur se rrugtimi që ka përshkruar jeta jeme vitet e fundit ka qenë i jashtëzakonshëm pas sfidave dhe shumë sakrificave po ashtu. Çfarë duhet ju themi të rinjve? Çfarë i mungon të rinjve që të ndryshojnë Shqipërinë në ditët e sotme ku jemi? Çfarë mesazhe do doje të jepje ti nga eksperjenca jote personale të gjithë të rinjve që janë jashtë trojeve të Shqipërisë dhe çfarë mund të bëjnë ata për të rikthyer? Çfarë duhet të ndryshojë Shqipëria? Po, kur thu me ndryshu Shqipënia ka njëherë edhe të dzan frika, sa është fjalë shumë e madhe realisht. Edhe një njeri vetëm nuk mundet për me bë ndryshimin. Duhet një bashkim dhe ky bashkimi nuk ka shumë pike fort e jona si shoqëni. Por si çdo gjë kërkon një proces edhe kohën e vet. Dhe unë besoj shumë që rinia shqiptare dhe shoqënia shqiptare ka me ja dalë. Dhe përsa i përket mesazhit, unë besoj që rinia është mosha dhe koha ku secili duhet me guxu dhe me pas shumë pasion për jetën edhe ëndra. Është shumë e rëndësishme për me pas ëndra mbi gjithçka tjetër. Por edhe guximin për me njek, për me luftu edhe për me rreziku për ato ëndra po ashtu. Po se provo nuk jeme ditë kurrë. Është drejt kjo në fakt. E përmendëm pak në fillim që zona e Dugagjinit tashmë është një zonë turistike, e vizituar nga shumë turistë dhe e dashur absolutisht nga e gjithë Shqipëria dhe të huajt. Çfarë kërkojnë më shumë turistët tashmë kur vinë në zonën e Dugagjinit? Cilat janë kërkesat e tyre dhe tendenca dhe mundësi që ju keni për t'ju mundësuar kërkesat e tyre? Po, si zona Dugagjinit, si zona Malësisë Madhe, krejt Tropoja, po ashtu edhe Malësia Tuzit, i përbashkojnë, kanë disa vlera të përbashkëta. Është natyra që është e mrekullueshme në çdo skaj dhe në çdo cep të këtyre anëve, mikpritja, do thoja hyjnore e njerëzve të atyre vendeve që është në gjak, është e trashëguar në breza, në shekuj, dhe kjo i mahnit jashtë mase shumë të hujt, që është një koncept që ata nuk e njohin në shoqënitë perëndimore, kapitaliste dhe shumë të shpejta prej nga ata vinë. Dhe kjo është befasimi tyne më i madh pozitiv, mikpritja dhe gatishmëria e çdo njeriu që ata hasin në ato zona për me ndihmu edhe për me ja u bë më të bukur rrugtimin. Mandena, përveç saj na kena historinë, kena asete kulturore shumë të mëdha, arkitekturore, dhe besoj se Zoti ka kriju një hartë që nuk i kalon asnjëse në mangot. Tanë Shqipënisë, por veçoj këto Malësi se janë edhe zona që njoh mas mirë dhe padyshim është edhe një lidhje shumë e fortë emocionale e jemja me ta. Mua më vjen shumë mirë që dëgjoj Mariana që flet me kaq shumë dëshiri për Malësinë dhe për vendin tënd. Ashtu siç duhet jemi të gjithë ne në fakt. Sa e vështirë është të ruajmë balancën mes zhvillimit, por edhe ruajtjes së traditave, të paktën në zonat e Malësisë që ti përmende. Ne duam të bëjmë zhvillimin, duam të ecim përpara, por a ngelet kjo në një pikpyetje që mund të humbasim traditat një ditë? Është shumë e vështirë të ruash balancën midis zhvillimit dhe vlerave të atij vendi nëse qëllimi i vetëm është leku dhe fitimi. Por nëse qëllim kryesor ke që ata njerëz që mikpret t'i dash kënaqur, siç i kena pas vlerat për jetë, dhe nëse ke qëllim që ta ruash vendin dhe t'ju trashëgosh një vend të mirë brezave që vinë mrapa dhe t'i ruash asetet asaj zone, atëherë na nuk do të jetë e vështirë. Por duhet kujdes shumë i madh dhe një harmoni shumë e madhe midis natyrës, midis komunitetit. Komuniteti duhet respektuar jashtëzakonisht shumë sa është vlera më e madhe e zonave, cila do qoftë ajo zonë dhe sa do e suksesshme që të jetë në turizëm, edhe sasisë turistike që vjen. Unë nuk jam shumë pro turizmit masiv. Mendoj që vendi jonë është një shembull ekzemplar i një turizmi të ngadalt, të bukur dhe familjar, dhe nga jugu në veri në çdo qoshe i kena mundësit për me zhvillu një turizëm elitar në esencën shqiptare. Dhe për mu të kanonit elitar nuk do të thot vetëm tek shifrat, po të kanonit të pasunit veçori që nuk mund t'i ofrojnë vendet e tjera, dhe besoj që Shqipënia i ka mas miri, që ose na do arrim me i njoft dhe me vlerësu. Po duhet të vetëdijsojmë sa jena në kohë dhe të mësojmë prej gabimeve të tjerëve dhe mos të bijem në batakun e gjasë të shpejt, fitimeve të shpejta dhe turizmit masiv. A
ka pasur paragjykime për faktin që një vajzë e re dhe ndrejton këtë iniciativë, këtë nismë në një zonë tradicionale? Po tjetër, paragjykime besoj do kesh gjithkund për gjithçka, por kur ëndrat, pasioni dhe qëllimet janë më të mëdha se çdo pengesë tjetër, atëherë këto paragjykime nuk kanë vlerë. Aq më tepër që unë kam ndjetë gjithmonë një përgjegjësi shumë të madhe për komunitetin, për zonën, për turizmin, sepse unë kam punu qysh 12 vjeqe me prindët e mi, me vëllezërit e mi në përvarka, tu i përkthy se isha vetmja që disha anglisht në atë lugin dhe kjo prej filmave në atë kohë dhe pak prej shkollës dhe kam arrit ta perceptoj sensin e përgjegjësisë publike qysh atëherë dhe kjo besoj më ka ndihmu shumë që të jem më vetëdijshme dhe ma e qetë për sa i përket këtyne paragjykimeve, sepse ja di vlerën mirë kësaj rrugë, këtij rrugtimi dhe gjitha sfidave që kanë pasu po ashtu. Të jem e sinqert, një nga pyetjet me cilët kam dashur gjithmonë ta bëj, kur kërkon në rrjetet e tua sociale, të gjej me emrin neomalsore. Pse ky epitet? Neomalsore. Çfarë ke dashur të interpretosh ose të shprehësh nga vetë emri, sepse është një emër shumë i bukur, të jem e sinqert. Dhe është një emër që godet dhe mbahet mend. Pse ke dashur të mbash mend pikërisht me emrin neomalsore? Dua të di nga ty karakteristikën dhe çfarë të përfaqëson ty si njeri, një pikë të nden që do doje ta tregoje me të gjithë ne, me gjithë komunitetin, që Mariana është e tipit e fortë. Ja del me çdo gjë. Pse neomalsore? Po kur thu malsore e ki thënë tana. Në fakt, emni ka qenë një faktorët e suksesit tem, padyshim se është si që e thellët ti shumë catchy. Dhe emnin e kam gjetë, ka ardhë, kur jam qenë jashtë vendit dhe kur po vendosha për mu kthy. Dhe doja një emën që e përshin malsoren, po që nuk është veç malsore, pra të baj diçka të përveçme. Dhe mu dukt e përshtatshme sepse unë edhe pse kisha ikun vazhdosha me kenë pjesë shumë e fortë ati identiteti, por nuk kisha ma njësoj, sepse kisha fitu dhe mësu dhe gjëra tjera dhe ishin ato që kisha mësu dhe pa që po jepshin vlerë ma shumë asaj që isha, pra rajs teme dhe venit tem. Dhe neomalsore, ka si një malsore re, si neo do të thotë edhe dritë njëjtën në kohë, dhe për mu e ka përshkru deri diku rrugtimin tem personal të largimit edhe të kthimit edhe njëherë tek raja, edhe siç është edhe deviza jeme që e ardhmja është te raja, dhe këtë e besoj shumë. Ma më vjen shumë mirë dhe të tillë pa gjithmonë të ardhmen, me vizion, me dëshirë dhe mos të mungojnë kur ëndrat. Këtë roj për çdo kanë. Faleminderit. Duke u nisur pak dhe të flasim për politikën, sepse Mariana, nëse flasim për ju, flasim gjithmonë edhe për politikën. Është tashmë dy paralele që janë gjithkohës me njëra tjetrën. Më trego pak për momentin kur bëre pjesë e kuventit dhe a është kjo çështje që ti e ndjen më personale në angazhimin politik, duke u nisur nga ajo që folëm pak më parë për gjithë rrugtimin tënd, nismën që ti ke marrë për mbrojtjen, për kthimin edhe një herë të kulturës dhe traditave në Malsi dhe jo vetëm, por ta mbajmë vendin ton. Më fol pak si fillim për momentet e para që u bëre pjesë e kuventit dhe më pas si është ndjesia personale që je aty brenda. Në shoqërinë ku jetojmë, flas për tonë botën, gjithçka është politike. Dhe sepse janë variabla që ndërvaren nga njëna tjetra, taksat, ekonomia, punësia, shkollimi, janë pjesë e politikës dhe politika është pjesë e tyne. Deshtëm apo s'deshtëm ne më marrë me politikë, merret politika me ne. Dhe duhet që t'jena pjesëmarrës aktiv, jo militant, jam kundër militantizmit, por duhet kena një zë dhe një vetdije politike për me di se çka noll rreth nesh në shoqëni dhe të bahena pjesë e saj. Sepse, siç e thash, nëse s'dona na më marrë me politikë, do merret politika me ne. Kështu që mirë është me pas një ndërvarësi pozitive mes të dy palëve. Vendimi jem për me hy në politikë nuk e kam pas anër realisht. Studimet e mia sigurisht ma kanë
sjell deri diku në mendje, por jo se ishte një ëndër ose një pasion i shmendur në jemi. Ishte një ambicie që e kisha lënë në një çoshë të mendjes deri diku, edhe për shkak të angazhimit tem me sipërmarrjen me agroturizmin. Por kur më erdhi si propozim prej kryeministrit, bana një vetë kuvendim, mund të them. Zona jeme, konkretisht Duka e Gjini, ka kenë shtysa më e madhe për rrugtimin si neomalsore, por edhe frymëzimi për angazhimin tem politik, pavarësisht se unë jam deputete tonë qarkut Shkodër. Dhe historikisht kena pas 2 përfaqësues në kuvend. Njëherë gjatë kohës komunizmit dhe gjatë tranzicionit, mas rënies së sistemit komunist. Por kishim 35 vjet pa përfaqësues dhe nuk kishim pas kur një gru që vitet drejt për drejt prej Duka Gjinit. Dhe pavarësisht se unë isha shumë rahat në zonën teme, kisha me doshin të tanë, majtë, djathtë, pa parti, dhe ishte kriju një lëvizje, një movement për te një sipërmarrje, dhe nuk duhet hiqja dorë, se isha shumë e lidhën emocion, vazhdoj të jem edhe me punën dhe ajo punë më ka dhënë kontakte në tanë botën, kudo që shkoj dhe kur vinë me Michigan takoj njerëzit që kanë bujt tek bujtina jeme dhe ju kam gatu, ju kam shërby, dhe kjo është një kënaqësi shumë e madhe njerëzore realisht. Dhe mendova nëse unë refuzoj një ftesë për me përfaqësu komunitetin tem, këta njerëz që janë si zonjëna diskriminu historikisht prej shkaqeve të ndryshme dhe të lanën në harrezin izolim, do ishte një mëkat shumë e madh, që ka një ambicie komunitare dhe një ego e komunitetit, më në thëmë, që më ka shty për me i hyjë kësaj rrugë që nuk është as pak e lehtë, realisht, aq më tepër që unë nuk vi prej një familje që ka pas lidhje politike, nuk vi prej një familje të pasur, apo nga familjet e fuqishme dhe të dyert të mëdhaja shqiptare, dhe po të isha këto do ma bashin ma të lehtë rrugtimin tem, por ve si rrjedhoje e formimit tem, me sakrificave të familjes tem, me guximit edhe dëshirës teme për me lanë një gjurmë edhe një gur në shoqërinë shqiptare edhe sidomos të zonës teme. Mariana, si pjesë e Partisë Socialiste e qarkut të Shkodrës, mund na përmendësh disa nga programet që ka Partia Socialiste për diasporën, në ndihmë të diasporës shqiptare këtu në Amerikë? Unë jam mirënjohës se pikës pari ndaj kryeministrit për mundësinë që më ka dhënë dhe padyshim është ndër tjera shumë krenari për mua që të kryesoj listën e qarkut Shkodër për moshën teme dhe për vlerat rinore po ashtu, dhe besoj që është një besim që nuk do ta zhgënjej pikës pari ndaj komunitetit dhe së dyti ndaj vetë kryeministit dhe siglës që unë përfaqësoj. Vitet e fundit ka pas një vëmendje të shtuar ndaj diasporës, ku me ligjin e ri të shërbimit të jashtëm, po është formuar edhe Këshilli i diasporës dhe kjo ka si synim që t'i japi një zë dhe një peshë sa më të madhe vetë diasporës në vendimarrjen shqiptare, po aq më tepër tek politika e jashtme, ku padyshim diaspora dhe tana trevat tona ka një vlerë shumë të madhe dhe një peshë shumë të madhe për të ardhmen tonë në Ballkan, por dhe të ardhmen tonë drejt antarësimit në Bashkimin Evropian, që ne po punojmë dhe kena objektivin kryesor të këtij mandati. E përmendë pak më lart, por cili është qëllimi i këtij samitit të diasporës dhe kur do të mbahet ai radhës? Samiti i diasporës, siç e ceka pak edhe më sipër, ka për qëllim që t'i mbledh sa më shumë shqiptarë të diasporës, që t'jetë një network më i fortë ndër tank të diasporës që është e pranishme në tanë botën, po dhe t'i afroj më shumë me institucionet dhe me politikë bamësit në Shqipni, që t'ketë ura lidhëse, më shumë se sa mure, dhe vetë diasporat ketë një zë dhe një mundësi për me kenë pjesë më e fortë e vendimarrjes dhe zhvillimit politik dhe ekonomik në vendin tonë. Samiti do mbahet në prill dhe do mbledh diasporën nga tanë bota, kushdo është i ftuar që të jetë pjesë në Tiranë, të zgjasin disa ditë dhe është një mundësi e jashtëzakonshme për me ja dhënë një mundësi vendit tonë, siç e përmenda, por edhe për me njoftë potencialet shumë të mëdha, me njoftë njëri tjetrin që jena
kudo në botë dhe mund të kena një vlerë edhe shumë më të madhe nëse jena më të bashkuar. Mariana, duke marrë parasysh që investimet e Amerikës mungojnë në Shqipëri, a ndikojnë këto vizitat e juaja në këtë rast, apo e kolegëve tuaj kur vini këtu në diasporë në Amerikë, për të bërë gjëra më konkrete, për t'i afruar sa më shumë, për t'i treguar, për t'a shpalosur Shqipërinë në të gjitha të mirat e saj, për t'a bërë këtë rrugë të hapur tashmë që investimet amerikane në Shqipëri janë sa më të shumta dhe sa më të mëdha. Investimet amerikane nuk janë në nivelin e duhur në vendin tonë. Dëshira dhe vullneti është ato të shtohen sa më shumë realisht për peshën e vet ekonomike dhe politike që mund të kenë në vendin tonë dhe në forcimin e shoqërisë shqiptare dhe zhvillimit tonë. Padyshim që edhe prezenca jeme apo dhe kolegëve tjerë kur do herë që vinë është një shaj e mirë dhe një hap që me kriju sa më shumë network, ndërlidhje, por edhe me përcjell një farë ndërgjegjësimi dhe vetëdijësimi për të mirat dhe potencialit që ka vendi jonë në shumë sektor të ndryshëm. Kështu që kjo është një mundësi për me njoftë sa më shumë për mua, për te si thush njerëzve të përditshëm, por ata që merren me biznes dhe janë të angazhuar edhe në politikën e vetë vendit këtu dhe Amerikës, dhe për me përcjell vlerat e jashtëzakonshme që ka vendi jonë, nevojat edhe mundësinë momentalisht që i ka si pak vende të tjera. Mendoj se gjithë këto faktorë që ti përmendi janë edhe faktorë që ti të bajnë dhe të duan kaq shumë në komunitet. Qoftë në komunitetin tuaj në Shqipëri, qoftë në diasporë, sepse janë këto karakteristika, fakti që ti formimin tënd profesional dhe emocional e ke krijuar në bazë të gjithë kushteve të jetesës që ti ke pasur, familjes tënde, mbështetjes dhe më pas të gjithë pjesës së banorëve të vendit ku je rritur, janë edhe këto disa faktorë që ndikojnë në formimin tënd emocional dhe profesional, dhe për këtë jam shumë e lumtur. Mariana, a mendon se politika shqiptare ka nevojë për më shumë figura që vijnë nga terreni dhe jo nga zyrat, duke nisur nga ju personalisht? Po, patjetër. Mendoj që figurat e terrenit kanë mungu në kohë në politikë bamjen tonë në gjitha institucionet. Besoj që kena nevojë për njerëz që pikë parë janë me common talk, që e njohin mirë shoqërinë shqiptare, vendin tonë, problematikat edhe mungesat dhe e shohin realitetin në sy, sepse duhet një vetëdije shumë e madhe edhe një ndërgjegje për me bë politika të duhura edhe për me i dhanë zgjidhje shumë problemeve që ka shoqëria jonë shqiptare dhe zona jonë. Kështu që besoj dhe uroj njerëz sa më të formum intelektualisht, po dhe njerëz që e kanë eksperiencën e terrenit e cila është shumë e rëndësishme. Më vjen mirë. Një pyetje që do doja të të bëja lidhur me qarkun e Shkodrës që ti e përmendë, je një deputete që mbledh dhe përfaqëson të gjithë qarkun e Shkodrës. Cili është prioriteti yt konkret për këtë qark, për banorët e gjithë qarkut të Shkodrës? Qarku është shumë i madh dhe nevojat janë shumë të mëdha. Mendoj që momentalisht nevoja më e madhe që kena është ndërtimi një autostrade që na lidh më shpejt me Tiranën, sepse fatkeqësisht Shkodra tu kanë aq afër dhe tu kanë poli i veriut, e ka shumë të nevojshme që aksesi në kryeqytet, por dhe kryeqyteti dhe pjesa tjetër e Shqipërisë ta ketë më të shpejt dhe të shkurt drejt Shkodrës, si një qendër e jashtëzakonshme kulture, historie, por tashmë dhe ekonomike fal turizmit. Dhe Shkodra ka shumë nevojë për një kampus të ri të arsimit. Shkodra është një zonë që ka mbledh gjithmonë studenta prej trevave të Malit të Zdit, Maqedonisë së Veriut, Kosovës dhe shqiptarët prej Tanaanëve kanë ardhur me studiu në Shkodër dhe vazhdojnë për me ardhur, kështu që është një mëkat që Shkodra të mos ketë një kampus të mirë, profesional, që t'ju bëhet mbështetje rinisë të orientojnë sa më mirë drejt tregut edhe drejt një punësimi. Po luftoj për ta, nuk është betejë e lehtë se edhe unë kur kam qenë jashtë politike kam menu që sa të jesh në një post deputetit, mundesh për me bë të tana. Gjithçka realizohet. Por të kenë një deputete nuk ke fuqi ekzekutive, është legjislative, pra sugjeron, merr përsipër me iniciu ligje që merr shumë kohë, sepse shteti ka shumë hallka dhe shumë burokraci
dhe ka gjithë një prioritetet të ndryshme që nuk di dhe nuk kuptohet gjithmonë se kur mund të realizohen edhe se si mund shkojnë, por qëndresa dhe vullneti jam është shumë i madh që ti kërkoj dhe të ngrej zanin dhe uroj dhe do punoj që të realizohen sa ma mirë. Punë të mbarë, të uroj vetëm të mira, jo vetëm për ty, po për çdo të rinj që dëshiron të bashkohet tashmë pjesës politike për të bërë ndryshime në vend. Mariana ka që re edhe në departamentin fushën e turizmit, po tashmë edhe në politik. Si i përballon kritikat dhe sulmet në rrjetet sociale, meqense jemi në epokën e rrjeteve sociale? Po, populli ju një urt ka shumë shprehje që thot pema që ka shumë kokra gjuhet. Po, për te kësaj, unë besoj të liria shprehjes e çdo individi dhe rrjetet sociale, fatmirësisht edhe fatkeqësisht duhet thënë, i kanë dhënë lirinë e shprehjes po njësoj, si një nobelisti, si dikuj që nuk e ka pa botën ndonjëherë për te gardhit të vet. Dhe ky është realiteti që duhet pranu. Por e njoh mirë veten, e di se çka dua dhe cilat janë objektivat e mia, dhe çdo kush ka lirinë e mendimit dhe të shprehjes, dhe për te kësaj unë jam e fokusuar tek ajo që du të bëj më shumë se sa tek ajo që komentohet, përflitet ose thjesht duket. Mariana, është një presion, ndjej një presion për qenë model për vajzat e reja. Dhe brenda kësaj pyetje do doja të dija dhe atë vështirësinë që ne nuk e shohim në kamera, nuk e shohim në atë që ti përcjell, por është e brendshme. Ma shumë se presion do thoja që është një sens shumë i fortë përgjegjësie, sepse të kanonit në një post publik drejt për drejt je një role model, qoftë për mirë ose jo për mirë, sidomos për brezin e ri. Në kohë nuk besoj që politika ka servir modelet më të mira të mundshme për rinjin apo për shoqërinë në tërësi, po ashtu edhe media, sepse është fokusu më shumë në komercializëm se sa në të sjelljen një esencë ose një formë edukative dhe kulturore për njerëzit, por menoja shumë rëndësishme që sidomos për rinjin, për adoleshentat ku fillon formimi një karakteri më të qëndësishëm, është rëndësishme për me kanë sa e vërtet. Edhe për mua është shumë rëndësishme që pikës parit rinjia ta kuptojnë si që kam kuptuar dhe unë që është forcë e pa diskutueshme leximi, investimi, kultura, ato nuk mundet me t'i marrë askush. Ndërsa veshjet, materializmin dhe çdo gjë tjetër mundet me të ikë dhe me të marrë shumë lehtë. Ndërsa dia, networku, unë qysh e vogël i kam lënë shumë rëndësi të kanonit aktive me organizata jo fitimprurse, për me njoh sa më shumë njerëz dhe për me eduku veten. Vetë edukimi është shumë i rëndësishëm, sidomos në kohët e sodit ku po kalojmë ka shumë sfida globale. E drejt. Mariana, çfarë mesazhi ke për shqiptarët e Amerikës që duan të investojnë në zonat rurale? Besoj u bë disa ditë që ti je në Shtetet Bashkuara të Amerikës dhe ke takuar mjaftueshëm biznesmen të suksesshëm shqiptar këtu në Amerikë. Çfarë mesazhi ke për ata që duan të rikthehen të bëjnë investime ose çfarë do të thoje ti që t'ju ambushje mendjen të iknin dhe të bënin investime në zonat rurale? Kjo është hera dytë që unë jam në Amerikë, jam kanë edhe para 2 vitesh në New York dhe në Michigan, ndërsa kësaj here kjo është dita e 17, e kam nisë në Washington, në Arizona, në Florida edhe tash në Michigan. Jam e mrekullume dhe e befasume pozitivisht për njerëzit dhe shqiptarët të tana trevave që kam taku dhe du me taku sa ma shumë, sepse shqiptarët e këtyre anëve kanë pas fatin për edhe hallin njëkohësisht që të largohen shumë herët dhe kanë pas mundësinë që të hapin horizonte me kohë që na alo sot po munohena për me i qelë. Dhe unë i vlerësoj shumë dhe e ndjej që dhe shoh shumë qartë as një dëshirë shumë të madhe të kthimit. Emigrantët padyshim besoj në masë në tonë botën, emigrantët shqiptarë janë me kryt mrapa drejt vendit të vetë dhe kjo është masë natyrale. Shqipnia ka një potencial të jashtëzakonshëm dhe ku ma mirë se na bite vetë me investu në atë zonë dhe me vlerësu bite gjitha.
është besoj koha më e mirë e mundshme tu pas parasysh se sot tanë bota i ka syt mbi Shqipërinë, mbi perlat natyrore, historike edhe kulturore dhe unë besoj shumë tek investimi i qëndrueshëm, tek zhvillimi i qëndrueshëm në zonat rurale, në turizëm, por për krah turizmit duhet shkojë edhe blegturia dhe bujqësia, sepse janë 3 sektor të lidhur shumë ngushtë me njëri tjetrin që nuk mund të vazhdojnë gjatë turizmi pa pas një bujqësi të fortë dhe një blegtori të fortë po ashtu. Kështu që kjo le të shërbejnë edhe si një ftesë për shqiptarët e Amerikës që t'ja japin një mundësi të vendit vet. T'ja japin një mundësi sepse ka shumë nevojë, sidomos për ata njerëz që e ndjejnë atë vend, që e dojnë realisht edhe e njohin në të njëjtën kohë. Unë besoj shumë tek potenciali që ka Shqipënia. Ka mangësi, patjetër, nuk them se nuk ka, dhe vështirësitë e veta, por besoj që ka potencialin dhe tëra mundësitë për me kanë shumë mirë bashkë me nimen dhe kontributin e migrantëve që nuk e kanë kursy kurrë ndaj vendit tonë. Në vazhdon e asaj që thea, mendon se diaspora ruan një rol të madh, a duhet të jetë një rol akoma më i madh në këtë zhvillim në Shqipëri? Dhe në bazë të kësaj, a mendon se duhet të ketë një urë bashkëpunimi mes diasporës dhe zonave të Dugagjinit konkretisht ose të gjithë rajonit të Shkodrës? Diaspora është ambasadorja më e mirë që vendi jonë ka në përballë dhe na ka ngrit emrin shumë nalt prej njerëzve shumë të arritën dhe shumë të suksesshëm që kanë nxjerr mas kalvareve të jashtëzakonshme që kanë kalu emigrantat tonë në përballë prej dekadash. Dhe besoj që janë faktor shumë i fuqishëm që kontribojnë dhe do t'jenë edhe shkas që Shqipënia ka vazhdu dhe do të bëhet edhe më tej pikë referimi dhe faktor stabiliteti i sigurisë, po paqes, po edhe për te kësaj në tanë Ballkanin perëndimor edhe jo vetëm. Dhe lidhja është e drejtë për drejtë sepse janë bitat i veni, flas për krejt Malësit, s'mund t'i ndaj krejt Shkodrën, jo vetëm për Dukagjinin dhe padyshim që ato zona munden me pas një të ardhme edhe shumë më të mirë me kontributin e diasporës. Mendoj që duhet një kontribut shumë më i madh politik nga institucionet shqiptare për me pas një lidhje më të fortë me diasporën. Nuk mjafton prezenca e shtetit shqiptar vetëm ose politikanëve më mirë ta them, vetëm në fushat elektorale apo në kohë zgjedhjesh. Duhet prezencë e vazhdueshme për me kuptu më mirë hallet, nuk besoj nevojat. Po nevojat, por edhe dëshirat më shumë se sa hallet që ka ky komunitet për më bë një urë lidhëse e suksesshme midis vendit edhe një komunitetit tonë këto. Në vazhdon e asaj që ti nisi të thoja tani që të gjithë shqiptarët, të gjithë diaspora këtu, komuniteti shqiptare ka kokën pas. Ne jemi bashkëpunues me Shqipërinë kur flasim për votimet, kur kërkojmë ndryshimet. Sa është e mundur që ju personalisht, Mariana, të ngrini zërin për ta bërë të gjithë të mundur dhe më të fortë, që zëri ynë me anë të votës të dëgjohet, të pranohen ndryshimet dhe të kemi mundësinë e komunikimeve. Sepse siç e përmend edhe ti, diaspora këtu ruan një rol shumë të madh për Shqipërinë. Lidhjet tona pa diskutim që duhet jenë më të forta dhe më të mëdha. Por a do jesh ti në një nga pikat e tua, do jetë edhe kjo që ndryshimet që ne duam na dëgjohet zëri më shumë, duke nisur që nga votimet, sepse këtu krijohet një rrëmuj dhe mos interesim në thonjë dhe gjithmonë nga politika shqiptare për të na dëgjuar dhe për ta dërguar deri në fund atë mendimin që na morën një ditë. Mos të ngelet vetëm te votimet, mos të ngelet vetëm te vota që na kërkojnë, por të vazhdojmë më tej edhe me kërkesat që gjithë komuniteti ka për ta bërë Shqipërinë më të bukur dhe më të mirë. Jam shumë dakord me atë që the. Vetë prezenca jeme këtu sot, këto ditë besoj që tregon qasjen që unë kam ndaj diasporës. Nuk jam me një program politik, është një vizitet njerëzore dhe miqësore, duken se kam shumë miq, shumë të njohun dhe e njoh mirë potencialin njerëzor, pikës pari dhe kulturor të diasporës për te të tjerave,
dhe mendoj që duhen forcu sa më shumë lidhjet. Unë do vi vazhdimisht, siç e thash, nuk është hera e parë dhe absolutisht nuk do të jetë e fundit as për këtë vit, dhe për mu, unë kam një lidhje shumë të fortë me shqiptarët kudo që janë të tana trevave, dhe kur vi mundohem t'i takoj prej tana qarqeve, pra që këtë të thotë që nuk është një interes politik, se unë dalë për te qarkut tem Shkodrës, sepse du me i njoftë, edhe du me i kuptu dhe du që t'jena sa ma të afërt me njani tjetrin. Edhe jo këto, por edhe me ne që jena në Shqipnia që ma tepër ne që jena në pjesë politikës tashma, se është shumë e nevojshme që pikëpari me ke një lidhje njerëzore dhe mandej me vu në punë potencialin e përbashkët që me sjell të mira publike për vendin. Mariana, ku shikon veten në 10 vitet e ardhshme, duke parë të gjitha ëndrat, dëshirat dhe nismën që ti ke marrë? E shoh pjesë të politikës dhe e shoh me shumë punë të realizume, por edhe punë dhe plane të tjera për tanë Shqipnin, për te qarkut tem. ALT TV USA ka qenë dhe do jetë gjithmonë mbështetëse e të gjithë të rinjve që duan të bëjnë ndryshimet, qoftë në jetën politike, qoftë në drejtimin e turizmit dhe në çdo drejtim tjetër. Do jetë gjithmonë përkrahëse dhe do ketë gjithmonë derën hapur për çdo dëshirë dhe ëndër të tyre që duan ta shpalojnë dhe duan më pas të kenë ndihmën dhe suportin e komunitetit. Mua më vjen shumë mirë që kishim një bisedë sot. Mariana, përmenda në fillim emrin neomalsore, por si do dohet kujtohet emrit në gjithë të histori? Ka herë ku pyesna me thirr neomalsora, po deputetja thënë më thirr neomalsore se atë e kam ma për zemër. Unë tipari besoj kryesor i karakterit tem është guximi dhe du të mahem men për guximtare dhe për një vajzë që ka lanë gjurmë për mirë në komunitetin e vetë, në vendin e vetë dhe në krejt historinë e Shqipnisë. Kjo është ambicia jeme dhe dëshira jeme. Çfarë të jep më shumë forcë, Mariana? Është politika apo natyra në këtë moment? Duke qenë se tashmë po përjeton edhe politikën dhe natyrën që ti e ke pasur të përfshirë deri para ca kohësh. Nuk jam la politikane karriera dhe nuk është politika forca jeme. Besoj se pak kush e ka forcën tek politika, sepse politika ta shtirë energjin, ma shumë se sa ta jep, po forcën tem dhe frymëzimin tem më të madh e gjej tek natyra, tek zona jonë, tek njerëzit dhe aq më tepër tek madhështia e njerëzve të thjeshtë të atij vendi. Më vjen shumë mirë dhe shpresoj që Shqipëria të jetë e hapur gjithmonë për investime të huaja, që Shqipëria të bëhet më e bukur dhe ta njohë e gjithë bota tashmë, me gjitha bukuritë natyrore që i ka falur Zoti dhe me kulturën dhe trashëgimimin që e mbajmë dita ditës. Mariana, unë të falenderoj shumë për bisedën e këndshme që kishim sot së bashku. Shpresoj që zërat e të rinjve të jenë gjithmonë në të njëjtën motiv siç ishte i joti, plot me ëndra dhe dëshira për të ndryshuar vendin tonë dhe për ta bërë sa më të afrueshëm dhe sa më të pranueshëm për të gjithë ne, në mënyrë që të gjithë të kemi mundësinë të kthehemi në rrënjët tona. Të falenderoj shumë, Mariana. Falenderoj shumë për kohën edhe për hapësinën që ma dhat për të dytën herë, edhe si neomalsore, por tashmë edhe si deputete. Shqipnia është një vend i mrekullueshëm dhe për këtë nuk ka nevojë për diskutim, si thosh, unë uroj që bashkë me kolegët e mi të krijojmë politika që e japin hapësinën dhe aksesin për sa më shumë shqiptarë që me u kthy dhe me pas hapësinat për me zhvillu investimet dhe ëndrat e tyre në atë dhe, se besoj se ëndrat nuk janë askund si tek vendi jot dhe siç e thash edhe më përpara që e ardhmja është e raja dhe këtu besoj shumë. Faleminderit Mariana. Të dashur shikues të ALT TV USA, ndoqët bisedën me deputeten e qarkut të Shkodrës, Mariana Koçeku. Me kënaqësi ndiqeni në kanalet e ALT TV USA dhe gjithashtu në rrjetet tona sociale për të parë biseda të tjera dhe për të njohur më shumë politikën shqiptare dhe jo vetëm këtu në diasporë. Vazhdoni të ndiqni programacionin e ALT TV USA.